Janë fatë keqë ata njerës që përjetojnë terrin e hapsanave ndëshkuese, aq më shumë fëmijët. Por Bubulina lindi pikrisht në burgjet e Konstantinopolis në muajin maj të vitit 1771. Baba i saj ishte dënuar nga Osmanët dhe vdiqën në peshën e prangave dhe urrëties tyre. Nëna e Bubulinës mori vajzën e vogël me vete dhe u kthye në Specie me sarvanitasve të saj. E ndërkohë Bubulina u rrit. Në moshën 17 vjeçare ajo u martua. Mirë po askush mund ta lexojë fatin e tij, udhën e jetës. Bashkëshorti i vdiq dhe ajo u martua me Dimitri Bubulin, një pronar dhe kapiten i flotës detare nga një familje fisnikës. Pas vdekjes së tij në një betejë kundër piratëve, pasurie madhe që kishte trashëguar i kaloi Bubulinës. Ajo lindi dhe rriti 7 fëmijë. Perandoria Osmane e deklaron fajtore për tradhti, për shkak të skaluar së burrit saj që kishte mbajtur anën e Rusisë Cariste gjatë luftës ruso-turke për kontrollin e detit Zi, dhe u përpoj t'i konfiskoj gjithë pasurinë. Bubulina kërkoi mbrojtje prej ambasadorit rus, Strogonov, i njohur për tendencat pro-helene, dhe zbarkoi në kishat e Konstantinopolis. Bubulina kërkoi takim me nënën e Sultan Mahmutit të dytë. Kjo detare e ashpër dhe trime s'ka lën asnjë dorëshkrim të saj. Askush se di çfarë fol në atë bisedë kokë më kokë midis një sultaneshe dhe grua sarvanitase. Perde në sekreteve femrore askush s'ka mundur ta zbuloj. Dihet vetëm se nëna e sultanit e prekur shumë nga guximi dhe kurajoja e kësaj gruaje, e bindi djalin e vetë që të hiqte dorë nga konfiskimi i pasurisë së saj. Bubulina vazhdon bashkëpunimin e heshtur me arvanitasit e tjerë, organizator të kryengritjes së Mesolonjit. Në një intervist me i biograf frances, ajo i deklaron: ne flasim Shqip, Specia, Hidra, Psara, banohet prej nesh. Prej kohësh, ne duam Greqin, paqen grek dhe apim jetën për të, sepse këtu lindëm dhe u rritëm. Më 13 mars 1821, me një gjëmim topit të Agamemonit, komanda e të cilit ishte nduar të Laskarinës, flamuri grek ngrihet në bishtis dhe një anije e lufte, ky që edhe fillimi revolucionit. Flota e ishujve sulet drejt Napolis për të organizuar blokadën detare të mjeteve turke. Ajo meriton të kujtohet edhe praktin e faljes kërkuar kryengritësve grek të gatshëm për masakrimin e popullsisë të rrethuar në kalanet Tripolisit në zemër të Lakonias. Me ndërmjetësimin e saj, grekët kursyen jetën e grave dhe fëmijëve të familjes së pashait, sundimtar të qytetit, në respekt për aktin e dikurshëm të nënës së Sultan Mahmutit të dytë, kur ajo shkoi në Konstantinopoj. Por jeta është plot të papritura. Djali i saj dashuronte një vajzë, edhe ajo ishte arvanitase. Mirë po nuk ngjanin, sepse miqësia që të ndodhë duhet ngjajnë. Familje vajzë u rebelua, Bubulina mbrojti të birin, dhe ndodhi që një ditë plumbi që ishte nisur drejt djalit saj goditi Bubulinën në ballë. Ishte në balkonin e shtëpisë, ku ndronte detin që e donte aq shumë, sikur ta dinte që ishte kafje e fundit dhe dita e fundit e jetës saj. Ndodh edhe kështu. Ju falenderoj që më dëgjuat.